Të ndëruar dhe rishikues, përshëndetje, jemi në Avantazh, ku sonte kam sërish mik në studion tim e deputetin e qarkut të Gjirokastrës i Partisë Demokratike, zotin Tritan Sheu. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma juve. Sërish i pranishëm në qarkun e Gjirokastrës, sërish i obliguar në takimet tuaja jo vetëm me elektoratin apo me problemet që kanë qytetarët e qarkut të Gjirokastrës, por këtë herë pak me strukturat e brëndshme të Partisë Demokratike, jo vetëm në Gjirokastër, por edhe në Kërcyrë, edhe në Përmet, apo dhe edhe në Memanie të Pelenë, gjithë qarkun. Në kuadër të kujt aksioni, po them, në thonjza janë këto takime? Kujt aksioni, unë nuk do ta veqoje si një aksion, unë do veqoje si një punë normale me strukturët e Partisë Demokratike, kështë që një aktiviteti PD-s Gjirokastrës, që drejtoj nga kryetari PD-s Zotit Bejko, ku unë mora pjesë dhe dash kontributin tim. Ishte një aktivitet, një takim me një aktiv të zgjeruar të Partisë Demokratike të Gjirokastrës për të biseduar rreth probleme që ka vendi, probleme që ka Gjirokastra, vështirësive që janë, niveleve të organizimit të PD-s, hapat tjera organizative të PD-s, për të thitur mendime në lidhje me atës që mendojnë aktivistët e Partisë Demokratike për mënyrën e reagimit në qendër, në parlament, në vele qendrore, për ato që duhet përmirësojmë, përndryshojmë, korodojmë, në mënyrë që pasaj me fillimin e shtatorit, aksioni opozitar të marrë një dimension të ri, të marrë një forcë të re, pikrisht për të realizuar ato aspirata, por jo nuk janë thjesht aspirata, ato nevojat e domosdoshme që ka vendi për ndryshim, sepse fatkeqësisht gjërat në tërësi nuk po shkojnë mirë. Ndërkaq, neve përfunduam në qarkun e Gjirokastrës, do thuaj, me shumë sukses, dhe zgjedhjet e kryetarëve të grup seksioneve të PD-s, tashmë do kalojmë në një hap tjetër, në zgjedhjet e kryetarëve të seksioneve, në konsolidimin e seksioneve, gjë që padyshim do drejtojnë kryesit e degëve në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Pra, folëm për të gjëra, por kryesisht ajo që spikati ishte mendimi qartë që Shqipëria po shon keq e mos keq. Që indekset përgjithshme të vendit janë mjaft negative. Që ato që po ndodhin tashmë në nivel qendror janë shumë negative. Ato që po ndodhin në nivele lokale nuk transmetojnë asnjë element optimizmi dhe ndryshimi për mirësimin të Shqipërisë. Po ka deri sa thoni që ju është shumë keq në aspekt qendror, imagjino se çfarë mund të bëhet në zona më të vogla. Patyshim, shikoni, unë po nis me Gjirokastrën, nga qarku i Gjirokastrës. Shikoni qarkun e Gjirokastrës. Ka një tendencë të madhe të njerëzve për tiku. Dhe nuk i kot, janë rreth 7000 veta që kanë ikur 3 vjet e fundit. Dhe nuk kanë ikur kot. Kanë ikur sepse realisht këtu kemi një vafri të thellë, kemi një pafundësi të lartë, kemi një mungese të madhe shpresë për qarkun e Gjirokastrës. Ishte kryeministri para disa javësh në Gjirokastër. Dhe siç e ka zakon në dëgjes publike, në çfarë se do të quhet aty. Bëri vetë holli ca rumuze. Batuta, të kërkoj të kaloj hallë të ndaje të njerëzve. Probleme të ndaje të njerëzve me batuta, me shakara. Dhe pa përgjigjur as pak problemeve dhe rrugëve të zgjidhjeve tyre. Apo kur përgjigj me mënyra të tilla të cilat realisht tregojnë pikërisht mungesën e përgjegjësisë që ka një kryeminist ndaj vendit të tij. Çfarë tha? Tha që për një javë do fillojnë punimet në rrugën Kardi-Delvin. Tha për një javë do fillojnë punimet për bypassin të Pelenës. Tha që më njëherë do fillojnë punimet për ato si qujtë aeroportin e Gjirokastrës. Sa javë u bën? A keni parë një lëvizje? A keni parë në një gjë? Asgjë. Pra, lëshon të tila premtime, unë nuk e kuptoj që mund të lëshosh në mënyrë kaj papërgjeshme, dhe pasaj nuk ndodhë asgjë. Nuk ashtu që nuk ndodhë asgjë as me rrugën për me tre ura, e që jashtë një rrugë shumë e rëndësishme për të bërë. Ashtu që nuk ndodhë asgjë me financimet e tjera që duan në qarkun e Gjirokastrës. A shumë që nuk po ndodhë asgjë me përmirësimin e vendeve të punës, me zhvillimin e ekonomisë të vendit. Dhe kjo gjë është në gjithë Shqipërinë. Po ndodhë përpërsëri, diçka po ndodhë një gjë.
përsëri qarkun Gjirokastrës. Po ndodhjet te Pelena me Maliaj, po mbushen përsëri me kanabis. Që kanabisi po shkon nga te Pelena deri në Vlorë. Po ndodhë që kanabisi po përhapit në shërësit dhe i kërcyrës e përmetit. Kjo është shumë e vërtetë dhe unë e faktoj edhe në komunikatat zyrtare të drejtorisë policisë të qarkut Gjirokastrës, të cilat flasin vetëm për ato raste që kapen, janë pikërisht nga te Pelena ose nga me Maliaj personat. Drejtoria e policisë Gjirokastrës nuk ka pse të bëjë vetëm raporte. Drejtoria e policisë Gjirokastrës nuk ka pse të bëjë vetëm komunikata. Drejtoria e policisë Gjirokastrës ka për detyrë të shkojë të ndërhyjë në vend, të shkatërrojë drogën, të kapi keqbërësit, grupet kriminale. Kjo është detyra e policisë Gjirokastrës. Nuk është detyra e policisë Gjirokastrës të shkojë të drejtë komunikata. Në është bëj detyrën e saj, dhe po të ketë nevojë, po të shikojnë që i ka pa fuqi për të vepruar, të kërkojnë mbështetjen e strukturave të tjera, apo dhe partnerëve ndërkombëtar për ta bërë këtë punë. Unë këto informacione i kam nga partnerët ndërkombëtar të gjëra i kam, këto informacione. I kam shumë të qartë këto informacione. Pra, policia e Gjirokastrës nuk ka të mqive mama komunikatave. Ashtu dhe Ministria e Brëndshme, që nga drejtori i përgjithshëm i policisë Shqipërisë. Nuk kam të qenë mas komunikatave, sepse gjendja po degradon përsëri në mënyrë më të keqe të mundshme. Dhe këtu, ata që përfitojnë dhe ata që fuqizojnë janë vetëm grupet kriminale, nuk janë edhe fshatarë dhe e shkret që i fusin të valë dhe pasaj terrorizojnë, mbas i kanë marrë haraqin, që e kanë marrë dhe e morën dhe herën e kaluar, dhe pasaj mbajnë një terror të plot, duke i përdorur pasaj si kamikaze edhe për gjërat e tjera. Pra këtu gjërat po shkojnë janë shumë seriozisht. Pra Gjirokastra analizë fatkesisht, kur e qendra e jugut Shqipërisë, kjo qendra e pa krahasueshme intelektuale, traditash, vlerash e gjithë Shqipërisë, si Gjirokastrat e qartë ndërsi, po degradonë në mënyrë përditshme, përditë jo pa që ndodhë ditë vitin e kaluar me përmbytje, me rëshkitje tokave, qarë masa u morën, u thaj dhe miren masa që mos përsitet më, qarë bë, asjo, u shëmë ura në Zagori, po shëmë edhe ura Kordosit, qarë bëjt ashtë i kërani në një bëj ujrave, pëse nuk përforsohen këmbë dhe urës, vebre dhe tjera shpo bëjt me kalan, e që është gati të rëshkasi një pjesë kalas dhe pjesë e mbrapshme, dhe të biri poshtë, qarë bëjt? Ende asë një gjë publike nga të pakën grupi i punës e specialistëve që morën përsi për të kryer një studim që farë po ndodhë me kështjelën Argjiro dhe sot e kësaj dite nuk kemi asë një... Absolutisht, ishte vetëm një deklarat e Ministres e Kulturës në Komisionin Parlamentarë ku e thiron që tha lëvizje tektonike tokës. Qëto të kuptojnë me të gjë? Dere ku të shkën të gjë? Shmasa po bërën për të frenuar e për ndaluar këtë lëvizje shkatruse që rizikojnë vetëm shkatruse të vepat mdhajet historike, që nuk e përkasin Gjirokastrës vetëm, përkasin historisë e Shqipërisë, që në kohët e Ilirëve, dhe mëtej, po rizikojnë të marrin vete dhe dhjetra dhe dhjetra shtëpi, pasëndaj, pra që po bëhet, që po përnajzojnë ministra që rrët deputet e këtu, që ka bërë aja për të mbrojtë të vlera kulturore të qarku të Gjirokastrës, ja ka mëritur në qenë erë të gjë, s'ka bërë asgjë, ashtu si nuk po përnajzojës qendër, ashtu si ka marrë kazmë në dorë dhe po shkatron teatrin, Komtarët e Tiranës, i cili ishte vepër. Do ndalemi pak më vonë të kjo pikë. Dhe traditë e Shqipërisë përveç korrupsionit të madhë që ka brenda. Pra, ku jemi me të gjera? Shpo bëhet për prodhimin bujësor? Shpo bëhet me subvencionet? Shpo bëhet me vaksinimin? E baktisplasja? Po bën kërtim? Tuberkulozi? Tuberkulozi midis baktive po bën kërtim? Ishte prapo në ju, në Shqipërinë e mesme, po prapo edhe këtu. Shpo bëjnë në vakcinimin, që të tyra ka shtepi, ku jemi me të gjë, shpo bëjnë me shërësin me spitalet, spitalit e Pelenës, spitalit e informetit po dhësit e mbyllura, spitalit Gjirokastrës po rrudhet e po rrudhet, që është një qëndër, ka qenë një qëndër shërësore model edhe rezatimi për gjithë jugën e Shqipërisë, me vlerat të mdaja, shpo bëjnë, ku po shkon këshu? Shpo bëjtë me universitetin që porrudhet dhe porrudhet për ditë? Krenaria, jo vetëm i Gjirokastrës, po një nga krenarit e Shqipërisë në tërsi. Nga se vinë të gjitha këto, zote Shehu? Vinë të gjitha, nga një qeverisë e papërgjeshme. Absolut, ja të themë. Këto vinë të gjitha,
në një qeverisje 5 vjeçare e papërgjegjshme. Një qeverisje e cila nuk ka asnjë investim në rang nacional, ço bëhet kush është investim? Më thoni një investim të vetëm me lekë të buxhetit. Që po bëhet në rang nacional? Investimet që janë, duan të bëjnë investim duke dhënë pronë private, shtetërore private, për bërë cakulla në Tiranë dhe për darë para së bashku. Të janë vetëm. Kush është një metër rrugë që është bërë? Ti shikoj bypass i Tirit, ka ngjeru ashtu si ka qenë para 5 vjetësh. Shikoj Basanin, ka ngjeru ashtu si ka qenë para 5 vjetësh, thotë për Tirin se gjirokastra ndaj kalon. Po. Edhe ndaj kalon të gjithë kur vim këtu. Pra, ç'u bë? Ku jemi? Për mos fol pasaj për rrugën drejt Sarandës, që është një rrugë shumë e rëndësishme për gjirokastrën, mos fol rrugën për 3 urat, që shumë e rëndësishme për gjithë qarkun. Për mos fol pasaj për aeroportin, që është një margaritar që është shfrytzuar të rasë bashku. Pra ku jemi? Po bëjnë një gjë, të themë është po bëjnë, sepse realisht në janë shtojnë taksat, në janë një të taksat në galopante, gjë që su presupozon të dështojnë të ardhët budget, në atit nuk ka investime. Arë ku shkojnë të para? Për ca fasada? Ja, ma, ato janë pak. Nuk janë ato. Kemi një rritje galopante që ju quhet të taksave, nuk e di se sot sa taksa janë bërë, se ato për ditë po shtohen dhe kemi një ngjyrje të tmerrshme të numrit të punësuarve. Kemi një rritje galopante të taksave lokale dhe qendrore. Ç'po bëhet? Ku shkojnë të para? Ah, shkojnë po. Shkojnë në këto PPP-t që vetëm në shënsi kapim vlerën e disa qindra miliona eurove që shkojnë në xhepat e disave. Shkojnë një investime, fasad me kosto gjigande, 5 herë dhe 10 herë më shumë se që kosto reale. Janë preventivat. Pse janë atyma? Që të futen të dekët pëse. Dhe ata që japin. Që të ndajnë së bashku. Pra, këtu jemi një situatë realisht tragjike të Shqipërisë. Nuk e them se janë opozitar, jo. E them se të vërtet. Dhe kjo duket. Brënda që nga viti 2015, azilantë që janë të regjistruar nga Shqipëria në Bashkimin Evropian janë rreth 160.000. Përveç që janë pa të regjistruar, pa llogaritur në SBA-n dhe edhe Kanadan. Shkojnë 400.000 në tërësi që kanë larguar. E di çfarë thotë? Ku po ikën këtë vend kështu? Ku po shkon këtë vend kështu? Dhe kryeministri më vjen të gjirokastë 80.000 njerëzit. Dhe 80.000 njerëzit. Dhe ku në drumut Pandeliu i kundërvije dhe i kërkon qartësisht llogari. Pra që situatën atje që është katastrofale, bëhet rëmuze me të. Ku jemi në këtë mënyrë? Ku jemi në këtë mënyrë? Një kryeministri që nuk ballafaqohet asnjëherë seriozisht me njerëzit. Që çdo përgjigje, çdo kritikë i përgjigjet vetëm me talle dhe me ofendime. Nuk meriton të jetë kryeministër. Ashtu si problemet pasaj janë, padyshim edhe këtu, në pushetin lokal, në bashkinë e Gjirokastrës, e cila duhet dalë për zot, nevojat e qytetarëve, problemet e qytetarëve, duhet ngrënë zërin, mos konformohet, dhe thotë qartësisht ku janë përgjegjësitë e saj dhe ku janë përgjegjësitë e qeverisë qendrore. Të paktën nga ana e pushtetit vendor, kjo që ka ndodhur në Gjirokastër, pavarësisht se bashkia e Gjirokastrës nuk ka patur mbështetjen e qeverisë qendrore edhe në rastin e emergjencave. Bashkia e Gjirokastrës nuk ka fare mbështetjen e qeverisë qendrore. Edhe në nivelin e emergjencave, rreshtia e tokës e lan krejtësisht të vetme. Por ama kjo duhet të kuptojmë një gjë. Bashkia e Gjirokastrës dhe ata që votuan për koalicionin e Bashkisë Gjirokastrës duhet të kuptojmë një gjë, që koalicion dhe bashkëvotim me rininë nuk mund të ketë më sukses. Këtë duhet të kuptojmë. Duhet të kuptojmë qartësisht këtë gjë. Dhe duhet të dinë të jenë të qartë në pozicionet e tyre, në qëndrimet e tyre dhe në ndarjen e përgjegjësive. Po të jenë sot të qartë qytetarët, zotë Sheu. Kemi një nuk fola vetëm për qytetarët, unë fola. Dakor, e kuptova shumë mirë. Edhe për ata që janë zgjedhur nga qytetarët. Po. Dakor, pikërisht të dojtë të ndalesha. Kemi të pak marrë nga vitin 2005 dhe deri sot në vitin 2018, i thonë 13 vite. Në 2005 Partia Demokratike fitoi vetëm zgjedhje. Në vitin 2009 hyri në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në vitin 2013 patën një koalicion PS-LSI dhe tashmë PS-ja e vetme. Do me thëmë, këto koalicionet kanë qenë prej 13 vitesh
në Shqipëri. Përse duhet të kemi një koalicion që nuk është më i... Duhet të jem shumë i qartë për të gjë. Se është një pikë e rëndësishme. PD-ja, pa dyshim, në vitin 2009 dhe 2013, bashkëlidhisi me DSI-n. Sepse kjo është verdikti i popullit. Dhe pa dyshim, verdikti i popullit duhet të lexuar mirë. Qo se verdikti i popullit kështë edhe në PD 71 deputet, do kështë vjetës për vetëm. Vetëm. Absolut. Nuk e adha këtë gjë. Kjo është verdikti i popullit. Pra, koalicioni me DSI-n ishte i domosdoshëm. Ishte një gjë imponuar nga njerëzit që votuan. Këtu nuk ka diskutime në këto gjëra. Ashtu se që ndodhi edhe... Në tashti aktualisht, ne sot jemi në opozit me DSI-n. Në nivel qëndror klas. Dhe pa dyshim, forësat opozitare bashkëpunojme disë tyre. Ne bashkëpunojme DSI-n opozit, koordinojme veprimet, sepse opozitat bashkëpunojme disë tyre. Nuk ka koalicion, duhet jenë shumë i qartë në këtë gjë, ka një bashkëpunim opozitarë. Se ku do shkoj kjo bashkëpunim opozitar, dhe që formë do marrin të ardhmen, kjo është për të parë, për diskutuar dhe për të gjykuar, në basë shumë faktorve. Koalicionet, zakonisht, bëjnë dy nivele. Janë koalicionet qeverise, që qeverisin, ose koalicionet paraelektorale. Opozita ka bashkëpunim. Që ose ka një koalicion opozitar, a i koalicion është vetëm koalicioni cili me cilin PD u paraqit për zgjedhjet e 2017-ës, me forcat tjera që jemi. Me DSI-n ne kemi bashkëpunim të mirë opozitar në parlament, kemi koordinim të mirë, edhe jashtë parlamentit, në protestat, në aktivitetet, ka kohë për të parë zhvillimet dhe ecurit e këtij bashkëpunimi. Por, në opozit, pa dyshim, duhet bashkëpunuar, sepse në fund të gjithë forcat opozitare mendojnë të godasin, të nxjerrin problemet, e majorancës, dhe kjo majorancë ka kaj shumë probleme. Kjo është puna dhe roli opozitës. Pikisht, dhe kjo majorancë ka kaj shumë probleme, sa janë probleme evidente dhe që nuk mund të përshenë, dhe këshu që koalicioni opozitar është absolutisht eficient i qartë në këtë periudhë. Këtu në nivel lokal, ne kemi në Gjirokastër një qeveri vendore që bazohet një koalicion PS DSI. Ne nuk kemi në koalicion këtu. Në një veqën lokal, ne jemi në opozit në Gjirokastër. Dhe dhe të bëjmë i luft opozitare, të qartë. Në një veqën lokal në Gjirokastër. Dakor, kjo ka arë një fitore? Kjo është e vërteta dhe këtë dhe të kuptoj dhe këtu përgjësit e probleme lokale që ka Gjirokastra janë përgjësi e atyre që janë koalicionin qeverisës lokal. Ne jemi në opozit. A shu si qemi në opozit? Duhet në mbështetur nga e qëndror? Ne këtu jemi në opozit si PD, pik. Ne këtu jemi në opozit si PD. Ne jemi në opozit i mirë qëndror. Këtu koalicioni që qeveris, Gjirokastër është PD, së, lëse i pik. Mos kemi asë një dyshim për të gjë. Dhe ata majnë përgjësit e plota të qeverisë vendore, të probleme dhe ka qeverisë vendore tu, që ka shumë probleme, ka shumë probleme dhe ata të përgjën për të probleme që kanë në qeverisë vendore të Gjirokastrës. Ne, në nivel qëndror, kemi bashkëpunim me DSI-n, absolutisht se jemi në pozitë bashkë në nivel qëndror, dhe atje, këtë bashkëpunim është i domosdoshëm, i fruqëm dhe i sukseshëm dhe i tashmë. Kurse këtu, jo. Këtu në nivel lokal, koalicioni qeverisës është PS DSI. Mendoni se duke diskutuar e pak për këtë që unë përmunda pak më parë qeshje me koalicioneve ose ndoshta edhe me të drejtë shumë qytetarë kanë humbur e pak besimin të kë partit politike në basë të sondajit të fundit të zhvillua në Shqipëri, shumica e qytetarëve të anketuar thanë që korupcioni më i madh ekziston më te për të partit politike dhe i dyti u rendit gjyqësori. Që kështë një problemi madhë, serios, humbja e besimit të qytetarëve të kë forcat politike është një rrezik i madh për çdo vend, e cilë mund çojë në anarki, mund çojë në kaotizëm, mund çojë atje ku s'ta pret mendja. Fatkeqësisht, kjo është e vërtetë dhe kjo po manifestohet në Shqipëri me ikjen masive të njerëzve, me atë që njerëzve kanë mendjen për tikur. Në qo se populli humë besimin të politika, në latë të parë humë besimin dhe majoranca,
të ata që qeverisin. Ajo është përgjese. Se ata janë përgjese. Kjo mandhrancë ka 50 qeverisin, erdi në 2013 me premtimet që bëri, fitoj si fitoj, nuk do hynë asin ato gjera manipulime, vjedhje, shitje, bleret, votave, në 2017 me premtimet që bëri, ku është? Së gjëkundi. Gënjeu, kresi dhe mashtroj në 2013, mashtroj dhe bleu në 2017, dhe njerëzit mujnë në besimin. Pra, ata që janë përgjegjës për të gjithë në natë parë, është mandhranca. Sepse ajo qeverisë, ajo shumë ku ka votat plota që shakë se rade, për qeverisu, që nuk në qiesi që u fshek, dhe në 2013 në basilësis, për problemet. Fitoj, apo mirë, arriti të marri votat me shumë makinacione në përmjet Kazanit, Tepsis edhe Tiganit, apo Timonit, dhe të ashtë i përgjigjet. Po ama, të ashtë i vjetë para njerëzit më, e talash me njerëzit. Kur ata të ngërën problemet e tyre të mdhaja, probleme që ti ke e premtuar dhe zhjithë, s'ke zhjithë asgjë, si në shnetësi, që është katastrofe plotë shnetësia në gjithë nivellet e Shqipërisë, ajtë më shumë të në të qarkë, si në arsim, në ekonomi, në bujqësi, në mbrojtje mjedisi, në rend, në kriminalitet. Në kriminalitet e korrupsion. Në shkatrimin e resurseve. Në kriminalitet e korrupsion. Korrupsion në Shqipëri ka marrë për masaj të papara, galopante. Dhe padëshimi korruptuar janë ata qeverisin. Ata kanë mjetët financiare ndorë. Ata bëjnë PPP-t. Ata javi 100 miliona për një check-up që është një gënje shtetërë. Ata duon krijojnë të shenësi autoritetin shëndetësor nacional që është një shpike për shkuar një PPP të madhe dhe për të administruar në vit e disa 300 milion dolar. 300 nga klientët e tyre. Nga do menaxhojnë këta? Duan të krijojnë operatorin nacional shëndetësor, një strukturë absolut dedikuar në strukturës shëndetësore shkatruese për sistemin shëndetësor, i cili shumë shpejt do të kalojë në një PPP për të administruar në një koncesion privat 300 milion dolar në vit për shëndetësinë. E kuptoni që thotë kjo? E kuptoni që thotë kjo? Kulmi, kulmi, kulmi. Pra, kjo është realiteti. Dhe njerëzit pasaj zhgënjehen. Njerëzit demoralizohen. A, këtu po. Opozita ka një rol të madh të shitur. Dhe të bisuam sot. Të bisuam në mbledhjen që bëmë. Kush është roli opozitës? Është që të ngjalli besim të njerëzit te vetja e saj. Është që të bëjë që kjo pakrenësi gjigande që është sot në këta qeveriset këthejet e mbështritë e për opozitën. Dhe pëse realisht nuk ka zgjidhje e tjetër. Dhe ku flasë për opozitë, të asë në atë parë për Partinë Demokratike. Se së mund të ketë opozitë Shqipëria pa PD-n. Mund të ketë pa gjithë kënd tjetër, po jo pa PD-n. Pëse jo pa PD-n? Po së mund të ketë, se Partinë Demokratike e forësa kërësore opozitare. Êshtë që në djatë, se fund, balafaqimi është e djatë e majtë. Balafaqimi është e djatë e majtë. Forësa kërësore opozitare është PD-ja dhe forësa që në zjatë është PD-ja. Aktualisht që janë konfiguracionet politike në Shqipëri. Por ne imi të hapër të bashkëpunojmë qarësisht dhe forësisht me të gjitha të forësa politike që duan sa më shpejt të largohet kjo qeverisje pa përgjegjshme, kjo që po shon Shqipërinë në shkatërim dhe të fillojmë të rregullojmë të vendet që nuk shëlet rregullohet tashmë. Por është detyra jonë që të bindim njerëzit për të gjë, të ngjallim besim, të bëjmë për vete njerëzit, sepse është në kundërshtim me çdo interes të vendit, kjo iki galopante që kanë shqiptarët sot, duke lënë Shqipërinë, ka rritë Shqipëria disa, ka rritë, nuk e di, ka rritë, mos ka rritë ndër 2 milion banor. E dini sa mikë Shqipëria ka sot? 1.1 mjek për 1.000 banor, nga 400 mesetare europiane. Jo e dini që vetëm në 3 vite fundi ka një 400 mjek në Shqipëri? E dini që sistemi shenësor shqiptar po kthehet si pas modelit Afrikës qëndrore, ku nuk ka sistem shenësor, ku po shkatrohet kresisht? Skandale në këto që ju po thoni, pa ama skandale dhe në ato që ka verifikoj auditi dhe Ministrin e Shëndetësisë, vetëm për vitin 2017, 54 milion dëm. 54 milion se në zgjë. Për një vit? Unë t'jabë gjithë check-upin. Gjithë check-upin që dëm. Gjithë check-upin që dëm. Gjithë check-upin është një procedurë e pa nevojshme, që nuk e përdorin gjikundi, në asim e në votës, në mënyrë si përdorit tu, me një shpenzim gjikant financiar. Ti këtë tjetë për pëpët.
Po ti ke operatorin e fundit që do të bëjë tashi vendimin e qeverisë me atua. Për mua është veprim shkatrues që jep goditje fatale se mishën Suisë. E futi një rrugë pa krye fare. Përveç korrupsionit që rapan. Pra, jemi në situatë me një vend tragjike. A këtu po ne do të punojmë mirë, të bisojmë me kolegët në mbledhjen që bëm në Gjirokastër. Do të bisedojmë qartësisht. Si do të organizojmë mirë si PD? Si do të funksionojmë më mirë? Si do të përmirësojmë më strukturat, seksionet, si do të bëjmë që ne të jemi sa më afër qytetarit të fundit të qarkut Gjirokastrës për biseduar me të, për ta respektuar atë, jo për të tallur me të, jo për të bërë rëmuze dhe batuta me të, por për ta respektuar atë dhe për ta bërë koshient që Shqipëria mund të ndryshojë, Shqipëria mund të bëhet, po për të gjë duhet i qeveritiki, sepse shkaku i gjithë shkatrimeve të vendit, shkaku i madh dhe i mos hapjes e negociatave me bashkimin Europian, para pa kohësh që dështuan përsëri krejtësisht. Kjo është fatkeqësi e madhe për Shqipërinë, sepse ne nuk kemi të ardhmën tjetër përveç se të ardhmën Europiane. Dhe çdo tren që na ikën, çdo herë që humbim, largohemi nga bashkimi Europian. Dhe... Por me gjithë ato që thanë komisionerët edhe që të pranishëm dhe aty ishin plotësimi i detyrave të shtëpisë, në fund za po themon se i kritereve që vazhdojmë ta dëgjojmë prej po, pa dyshim, prej vitesh e pas çdo takimi. Sepse jemi më keq se ç'ishim në 2016. Nëse kishim 5 kushte, kemi shumë më tepër tash. U shtuan edhe zgjedhjet, edhe reforma zgjedhore, u forcua lufta kundër krimit, domosdoshmëria kundër krimit dhe u shtuan një tjetër elemente kontrolli. Ju e lexuat ç'u vendosi Bundestagu gjerman që kontrolli nuk do bëhet më vetëm nga Komisioni Europian, vitin e ashëm, që ose bëhet vitin e ashëm, se zhjetë, vitin e ashëm janë zhjetë parlamentare për Parlament Europian, por do bëhet nga Bundestagu Gjerman, dhe i kërkuan dhe parlamentet tjera Europiane të bëjnë ata kontrolët e tyre. Pse? Se kanë humbë besimin në e tyre që ne bëjmë. Që shkjo dështimi madhë i qeverisë? Qeveria duke që rënë që atë ditë që u dështoj hapje negociata. Pse? Shumë e thjeshtë. Sepse integrimi Europian është objektivi kryesor i Shqipërisë dhe i kësaj majorancë, ai kishte shkruar hapje negociata që objektivi më. Në momentin që ai ra, kjo qeveri është nul. Kjo qeveri duhet të ndërtohet. Megjithatë nga ministri i jashtëm zoti Detmir Bushati dhe nga vetë kryeministri i vendit Edi Rama, kjo u cilësua si një arritje se thanë që po, më në fund kemi një datë, sërish qeshorin po, e jashtëm. Po. Në bisedimet e para nuk kemi datë. Kjo ishte, e di si ishte ajo, unë e thash ministrit jashtëm. Qëndrimi ti ishe që si qëndrimi i zhvejkut. Pesoj që i kene realizuar romanet e zhvejkut dikur. Ne i ke pasizur shumë ere. Hasheku. Mi gjithë e dollën e të ndaluar të cako. Êshtë qëndrimi i zhvejkut. Êshtë si pyetet e zhvejkut, si përgjigjet e zhvejkut. Ato. Ata thanë, zotrin të dashur, ju nuk keni përfundur kushtet. Kushet pesta janë, dështonë dhe një atre tjera të ashti, dhe vetin tjetër, komisioni dhe të rishqytoj përsëri, dhe në qëse ju, gjukon që komisioni është, ka zhvillime pozitive, do t'i paraqesi në këshill. Dhe në qëse këshill i gjukon që ka zhvillime pozitive, do t'hapi negociatat. Pa, kjo është, studenti dashu, t'i rëzove projim këtë vit, mëso më mirë, punon mi, hajde vitin tjetër. Po t'i shë mësove vitin, do t'a mash projimin. Këtë drejtë ka hek njëri kur. Pse hek njëri kur? Kjo është. Dhe, por vitin të ka një rizik madhë, mos ketë provin fare, sepse janë zhjetë dhe Parlament Europian. Dhe kjo është rizik. Dhe këtu penalizohet i gjithë Shqipëria. Tu penalizohet i gjithë Shqiptare, dhe Shqiptare njënja Shqipërisë. Sepse nga darsohet shumë e curia jonë Europiane. A, në kjo se kryeministër me ndonë dhe gjukon që duhet nga qoj diku tjetër në lindje, dhe modelet e vetë deklaron që nuk i ka nga bashkimi nga perëndimi, po i ka nga lindja. A ere, a i në largon nga familja jonë që familja europiane, familja përëndimore dhe në qëmë diskutirë dhe në lindje, ati ku e i ka gjithë modelet e veta, ati ku bën pazaret e veta, dhe ati ku si shduket ka dhe lidet e veta. Si ka mundësi që në të njëtë në linjë ishte dhe ishë Ministria e Integrimit Zonja Bregu? Eta jo thëra që më në fund Shqipëria ka një datë. Unë nuk bëj komendë. Ishte një deklaratë e të tre këture personave e njëtë. Unë nuk do të bëj komendë për ishë kolegë të mi dhe kolegë të mi. Unë bëj komendë politike dhe balafaqohem me majorancën. Pasaj, se shtonë individ të ndryshëm, a është puna tyre, leton që duanë, s'kam në mëndë të merem ato gjera.
U fol shumë që në qoftë se Shqipëria nuk do pranonte atë që u fol nga të paktën nga shtetet e mëdha evropiane, që në vendin tonë të bëjë një kamp i madh për të strehuar azil kërkuesit, apo diskutua më tepër në Gjirokastër ose në Korçë si vende kufitare. Po shiko, kjo ishte një tjetër aventurizëm. Jo, më falë, zoti Shoh, ta mbaroj pak mendimin edhe pastaj ju sigurisht do jepni edhe opinionin tuaj. Të mendosh që në një qytet si Gjirokastër, apo them qoftë se ose gjithë rajoni i jugut duke përfshirë edhe Korçën, të strehosh jo 600.000, po sikur edhe 300.000 të ishin. Si 300.000 atë juve? Po. Po 300.000 do t'i ke Gjirokastër gjitha. Po pikërisht, unë thash që nga qarku Korçës thash deri këtu. Mungojnë burimet njerëzore, mungojnë burimet e sigurisë, mungon çdo gjë. Si mund të konceptohet që të vinë gjithë këtu mira? Unë këtë çështje e ngrita edhe në Këshillin e Evropës, unë jam antar i Asamblesë së Këshillit të Evropës. Dhe e ngrita në grupin e Partive Popullore Europiane. Kemi të bëjmë realisht me një aventurizëm të thellë dhe papërgjegjshmëri të thellë të kësaj rindje. Dhe është vërtetë, kështu ka ndodhur. Shifrën 600.000 nuk e nxorë asumë si rinzori, ai zënësmi inicion i brëndshëm. Ai ata, gazetët Gjermane, mos gabohem, 600.000 ishen. Nuk e tamë. Kjo është tënë. Po, janë thënë dy element, bile, jo një vetëm. E para ishë deklarata që bëri në Tiranë, në kratë të Zotit Rama, kryeministri Borisov i Bulgarisë, që është ishe kryetari radhës i bashkimit Europian atë periudhë. Tha që në Shqipëri do krijojmë kampet për rehabilitimin e të gjithë ish terroristëve të ISIS nga Ballkani. Para këtu do sillen, nuk e di se sa, 1000, 2000 të tillë që ne do t'i rehabilitonim. E kuptoni çfarë thotë kjo? E kuptoni çfarë bëhet me ne nuk kontrollojmë dot kriminalet tan këtu. Jo të kontrollojmë kriminalet e të tillë nga bota. Edhe ai të rrezikshëm. Më kuptoni çfarë thotë kjo? E dyta pasaj do një problemi i refugjatëve. Dhe kjo hapë seriozisht. Kështë e kishin gazetat Gjermane, e ke tharë kryeministri austriak, mos ka bohem, si ide, ose ministri brëndshëm austriak, e tharë në francezët. Po, Le Monde i nëzori para. Le Monde i nëzori pari. Si që nëzori herë edhe armën për armët kimike, Le Monde i nëzori pari. Dhe pasaj shifrën e tha, zënësministrën e brëndshëm, që ne mund pranëm dhe 600.000. Unë nuk e di. Marëzimet madhe se kjo në botë nuk mund ketë për. Edhe ve për madhe shqiptare nuk mund kishtë. Dhe kjo bëhe shepse. Për të tërhequr vëmëndjen. Kjo qeveri dhe kryeministri, nga bëmët e mdaja, me të tila fshekzare në i moment që Europa është e vështirë, është në vështisi, dhe absolutisht deshë do të që një zgjidhje për të problem të madhë dhe dirë garanta bëjmë ne të zgjidhje. Ne, si Shqipëri, unë e thashtë gjithë në grupin parlamentarët të PPS në Strasburg, ne si Shqipëri kemi dalë gjithmonë për Zotë dhe tyrime tona. Ne kemi ushtarët tanë në operacionet pashqyruese në botë, ne kemi anije tona në mezde në operacionet shpëtuse, ne jemi gati të bëjmë detyra tona edhe ndaj refugjatëve në një plan të gjerë europian, ajse kemi kapacitet tona, mundësi tona dhe nga sa di unë, kapacitetet tona e llogaritur dhe në 10.000. Mundësi tona, ajse është se në dimensione tona. Kjo është e vërteta. Dhe këta gjeje kemi dalë për sot gjithmonë, sepse ne shkojmë vetën pjesë e familjes perëndimore me cilë të ndajmë të mirat dhe të qijat. Por të bësh të hedhësh të tila fishekzare, të bësh të tila kërkesa aventureske, do të ti t'esh gati, të sakrifikosh vëndin tënë për me të kariken tënde. Këte ka bërë Esat Pasha Totani. Esat Pasha. Mund të kemi të një detyrim? Jo, nuk ka detyrim. Shiko, Europa është një vend, është një ambient demokratik, super demokratik. Europa është ëndra jonë, është familja jonë, është ardhme jonë. Europa nuk të detyron për gjërat e tilla, absolutisht. Ne do shkojmë në Europë jo duke lëshuar cilat fshekzare që janë absolutisht janë infantile. Pse është folur edhe më parë, jo për plerat, jo për armët, tani kemi dolën azilantët. Ne të them. Ja, janë disa rreth një pas një. Këto janë të gjitha marrëzit tona. Për cilat ne lëshojmë të tilla gjëra, hedhim të idera për fshehur dobësit tona, për shehur problemet tona të mëdha. Nëse ne do shkojmë në Europë duke luftuar korrupsionin, duke luftuar kriminalitetin, duke forcuar shtetin ligjor, duke forcuar misanën publike, duke zhvilluar ekonominë e vendit, të janë rrugët për shkuar në Europë.
Europa nuk shkohet me tila gënjesh, edhe ata u tallën me ne, ta dini të gjë. U tallën, ja, i pari Italia e hodhi poshtë. Pse? Shumë e thjesht. Se ardhja e një numri të tillë emigrantësh shqiptarësh, po ndër brenda të krijosh një ur skafesh nga Shqipëria deri te Italia, dhe gjeni të bindur që qindra mijëra ata do shkonin në Itali dhe 10 mijëra do mbyteshin në Adriatik. Dhe ata që do lulzonin, do ishin vetëm grupet kriminale këtu. Vetëm grupet kriminale. Sigurisht trafikantët. Këto grupet kriminale që do nxirin fitime gjigande, që do i ndarin siç ndajnë ata që merren me drogën e me kanabisin me ata që janë më sipër. Dhe ata që kanë mësipër që akoma mësipër, të bëshë kjo gjë. Ja kjo ishte skema, skena dhe tabloja e pregatitur për Shqiprin. Europa pa dyshim nuk e hangri të kja absolutisht. I pari Italia ku nëshoj. Salvini i pari. Se kuptoj që ashtë shrisht Italia. A të i thash edhe në kshit e Europës. Këta dini që këtu në atë parë nga kjo do goditit Italia dhe Greqia. Kryesisht Italia po dhe Greqia. Sepse janë gjera që janë kretë jashtë mundësive tona dhe kapacitetet tona, duke qenë të gatshëm gjithmonë të realizojmë çdo detyrë që kemi brenda kapacitetet dhe mundësive tona. Kjo është politika reale dhe jo aventureske që po ndiqen nga kjo qeveri. Megjithatë, shumica e emigrantëve që vijnë nga vendet e treta, që sigurisht vijnë në Shqipëri në mënyrë ilegale nga Greqia, nuk preferojnë të qëndrojnë në Greqi, po vijnë në Shqipëri për të kaluar malë të zi e pastaj më tepër drejt vendeve. Qëllimi i tyre nuk është Shqipëria, por grumbullimi 600.000 në Shqipëri do bënte një ur atë që thash drejt Italisë në atë parë. Pra do krijonte një forcim të grupeve kriminale në mënyrë ekstreme. Dhe që padyshim do krijonte probleme të ndaja për stabilitetin e vendit dhe për ekuilibrat e brendshme të vendit. Zoti Sheho, po me qëndrimin e shtetit tjetër fqinjit i sapo e përmendëm Greqinë, pikërisht në negociatat që u bën, çfarë mendim keni për këtë? Këtë aspekt, cili ka qenë roli i Greqisë në... Në qa gjë? Bi negociata që kryen për Shqipërinë, bi fatin e Shqipërisë drejtë të bashkëmit Evropian. Duhet të dini që në politikë të jashme ka ca parime. Në politikë të jashme duhet negociuar, diskutuar, biseduar, gjithmonë, edhe me partnerët më të afërt, bi bazën e realizmit, të intereseve reciproke, dhe të hapësirave për të bashkëpunuar. Me politikë jashtë nuk ka vëllai motër, haroje. Nuk jemi vëllezër me motër me kërkënd, jemi partner. Pra, me partnerin mund të jesh dakord në tre gjëra, mund mos jesh dakord në dy gjëra, mund të kesh dy gjëra tjera për të diskutuar nesër. Kjo është, edhe në këtë rast, duhet të jesh shumë solid, shumë transparent, shumë i qartë, dhe padyshim shumë i përgjegjshëm. Çfarë ndodhi me Greqinë? Marrëdhënien me Greqinë deri në 2013 u ngri gjithë dhe ishin në mënyrë absolutisht mjaft të mirë. Arritën nivelet më të mira atyre. Ky zotëria ç'bëri? Që nga 2012 filloi të histori dhe pasaj me masarës pushtet shkatroi me qëllim, me koshiencë marrëdhëniet me Greqinë. Dhe këtë gjë tha qartësisht në një intervistë bërë në Istanbul në Anadolia Agency. E tha qërësisht, që ne i shkatrua me koshiencë marrëdhënien me Greqinë për bërë presion të Greqia, idiotizëm dhe mazë kjo s'ka. Që në të moment i ke humbur besimin të partneri. Të në moment i e bëri pa besushëm të partneri. Dhe me Greqia, për ne, është një partner strategjik shumë e rëndësishëm. Është një vend mik, është antar i NATO-s, antar i BE-s, është një vend me një demokraci shumë të lashtë, me një diplomaci shumë të konsoliduar. Dhe çka troshe të mërë marrëdhënë me Greqinë ishte marrëzia me madhe në botë në ndërshë. Gjithmonë për hirtë të vërtetës ka vënë në diktatë ndaj Shqipërisë? Greqia gjithmonë për hirtë të vërtetës që nga vitin 91 dhe deri më sot ka përkrahur vetëm rrugën Europiane e Shqipërisë, ka përkrahur të gjitha hapa tona drejt bashkimit Europian, qoftë për liberalizimin e vizave dhe asnjëherë nuk u bë pengesë në lidhje me proceset tona integrative dhe ka qenë një mëshirë e madhe edhe për ata që kanë shkuar në Greqi. Që kemi probleme me Greqinë, kemi probleme me Greqinë. Sepse problemet me fqinjë do i kesh, s'mund të kemi probleme në me Argentinën asë në Brazilin. Problemet me fqinjët janë, çdo vend me fqinjë ka problemet. Që janë vëndet e vogla, nësë kemi Kina që mund këtë probleme edhe me Amerikën, apo dhe me qëndë të mund tjetër. Ne jemi vëndi vogël, ne probleme me fqinjët i kemi. Pra ma të zhvillime i kemi nga fqinjët. Sigurisht. Dhe për ne është fat,
që dy nga fqinjët tanë, Italia dhe Greqia, janë antartë të NATO-s, antartë bashkimit Europian. E ky është fatë për ne. Dhe ne do dinë forcojmë marrëdhënien me ta. Dhe që ndodhin? U shkatruan marrëdhënien me Greqinë, dhe pasaj kur mblodhën ripat, këta zotërin janë gati të lëshojnë çdo gjë, të japin çdo gjë, për të kthyer mbrapa. Kjo s'ndodh. Dhe kështu është. Me partnerin kështu është, nëse partneri me humb besimin e partnerit, ai të keq traton pasaj. Fund gjithë ka interesa e veta, unë e kuptoj. Kreqia, që ne rregjë mund të sa vendi ti është krejt normale kjo gjë. Dhe kur ai shikon që partneri tënd në këtë rast është një aventurier, është papërgjegjshëm dhe pasaj gati heqi çdo gjë të t'japi, are padyshim shton kërkesat. Shton presionet, shton frytëzon mundsinë. Është normale fare, krejt normale, prandaj me partnerin duhet të jetë gjithmonë dinjitos. Me Greqinë nuk mund si dhe në këtë mënyrë. Me politika aventurese, shkatruse, dhe pasë ndaj në tjetër, pasaj i lëshon të gjitha. Është marrëdhënia më e madhe. Me Italinë, ka qenë në 2013, asë një hapi madhë konkret në realizimin e marrëdhënies me Italinë. Porta jonë europiane, Italia, asë gjë reale, asë gjë konkrete, vetëm sallafe. Një selfie dikur e kërë me Rencin, dhe asë gjë tjetër. Nuk pëhet politika, asë një selfie, asë në puskuqa, asë në blue jeans në takime zyrtare, asë në atlete. Politika jashtë në bëhet me seriozitet, me partneritet, me konsekuencë, me transparent duke ditur të sillesh me partnerin, asë duke thënë vllaj motër, dhe asë duke thënë armik. Kjo është historia, kjo politika jashtë, do një konsekuencë e përgjimësi. Dhe kush një dokumenti më e rëndësishëm që kemi në me Blekin? Është traktati i miqësisë 96-s. A i gërë, akoma, është traktat dokumentin më i rëndësishëm, më vizionar, më racional, që kanë në marrëdhënien Shqipëri-Greqi, dhe do jetë akoma, për shumë vite akoma, si që kanë këtë tendencë politike në shpjerë një ndësit. Nëse u zhvilluan të disa takime, po ende nuk dhjetë asgjë konkretisht e qëfar do firmoset e me presim një takim tjetër me disë dy kërëve të vendet dy kryeministrave, por nuk e di se sa e vërtet mund të jetë ende e pakonfirmuar. Kjo qeveri ka dhe greke thonë që ka një shtyrje të takimit. Kjo qeveri ka dhe një problem tjetër të madh. Që është? Është i punat i shërbëtorit me dy zotëmi. Që nuk ka gjë më të keq tjetër. Prandaj fillon pasaj është jep shfaqje tragjiko-komike. Kjo qeveri është si aty shërbëtorit me dy zotëmi. Duke humbur personalitetin e tij, kthehet si shërbëtori me dy zotëri. Dhe ky është problemi i madh i kësaj qeverie tjetër. Dhe prandaj ka një kaotizëm të plot në marrëdhënien ndërkombëtare, në politikën e jashtme, në qëndrim aventurese në partnerëve të afërt, si është Greqia për shkak, po dhe në Italisë peshherë, dhe pasaj lëshime madhore në momentet e vështira, duke kaluar nga një ekstrem me ekstremin tjetër me relacione absolutisht të pakuptueshme. Ka sot transparencë qeveria me qytetarët e saj? Fare. Ku është transparenca? Më thoni ju kush është transparenca. Ç'po thohet për marrëveshjen me Greqinë? Ka transparencë, ke parë në komunikat? Unë jam në kryetari i komisionit jashtëm parlamentit. Asnjë informacion. Pikërisht ndaj jo për atë. Informacioni e marr duhet informacionin e marrin vetëm nga mediat greke. Për hir të vërtetë. Të cilat janë informacione serioze? Në Greqi nuk ndodhi kjo gjë. Ka institucione stabilat, ka institucione të rëndësishme. Ato që janë publikuar nga mediat greke kanë qenë të gjitha serioze. Gjithë të vërteta. Absolutisht. Ktu ka heshti. Ktu ka lojë skuthash. Një të një gjë bën, qa bën, një gjë bën. Edhe me rezolutat në KB, që ku goditë ma kë është dhe bashkotë Amerikës, ju bashkohen me rezolutat anti-amerikane ne. Kështë gjë më të tushën se ka jo? Nuk tha asgjë. Ku ne i marrëveshë në ngritëm ne. Dhe të gjithë të trojnë të rigjen, e pa prapë që skuthat të rigjen. He në fundi nuk votuan rezolutën anti-turke dhe qishtë e tjetra, anti-amerikë kunder së basë. Pse nga presion jonë? Pra, më kuptoni, ka një mungesë racionalitetit të thellë në politikën e jashtme. A kjo ndodhë, edhe për një jashtë të jetë, unë do të them, absolutisht. Për ndërvërësira nga të tjerë. Sepse janë të detyruar nga të tjerë për zullumet që kanë bërë. Kemi në një rast konkret këtu, apo? Ka që do të them për të gjë. Ngelim i pak të ekonomia, sepse është një nga pikat që po që rodit ditë shqiptarët, për fatë keqë. Shumica ju e tha që ikin, edhe ata që janë këtu me zi po e përballojnë këtë varfëri, jemi në sezonin turistik që dhe tash më ka nëjse. Për mëndëm pak Greqin në biset pak më lartë, po ajo të ishe që dyshme është fakti që është e njita klim. është e njita
shumë pak kilometra në ndanë pra me kufirin, dhe shofim që në Shqipëri nuk po zhvillohet këtë turizm. Në Greqi krejtësisht e kundërta, duke mos e krahasuar pasaj më tej me vendet më të zhvilluara evropiane. As në turizm nuk kemi një vizion, një... Shiko, turizmi është një... Se ne kemi resurse dhe plazhe, qoftë predetar, qoftë malon... Duhet kuptojmë një gjë. Turizmi është një nga resurset e mëdha ekonomike të vendit dhe një nga mundësitë e Shqipërisë. Por jo i vetmi. Dhe turizmi nuk mund të zhvillohet vetëm. Një turizëm nuk mund të zhvillohet pa një infrastrukturë të zhvilluar, pa shërbime të zhvilluara, pa një bujqësi të zhvilluar, pa një industri përpunuese të zhvilluar, pa një sistem shënësor të zhvilluar. Se si do shkojë turisti në zonën e Bregdetit? Unë nuk ka një sistem shënësor që nuk ka një ndihmë urgjente të nivelit evropian për ta ndihmuar. Si mund të shkojë? Janë të gjitha bashkë. Apo në një vend i cili mbulohet nga kanabisi? Nuk ka turizëm shumë në Kolumbi. Pse nuk ka? Se kanë frikë. Se është një vend që dominohet, ka shumë aktivitet kriminale. Ne kemi më shumë akoma. Pakën në Kolumbi shteti lufton kriminalitetin, e mund se mund është të gjë, po Shqipëri shteti është bërë pjesë e kriminalitetit. Pra turisti ndjen, percepton të gjëra. Në një vend ku ka korrupsion të lartë, ku çmimet rriten në mënyra galopante artificiale, kur bizneset ndryhen, ku qytetarët vijnë, ku cilësia ushqimore është shumë e ulët, ku cilësia medikamentoze është absolutisht shumë e ulët. Pra, turizmi ka një ambient të tërë. Tu ke flasim për turizmin evropian. Se me këtë do vinë Shqipëri. Turizmi, pse do fituaj? Jo, mund të marrim shumë vëllet e Gjirokastrën, që është edhe pjesë e UNESCO-s, dhe të patën ato grupet turistash ne kemi parë, shofin pazarin karakteristik, dhe kur hapen pak më lartë, duke parë një pamje të plot, trishtohen nga to që farë shofin. Po që në hyrë e Gjirokastrës, shiko, si Gjirokastrë? Kalo makinë për tarë nga tjetë hyrë e Gjirokastrës, që nga Biroj dhe këtu, dhe shiko e si është hyrëja. Si mund tjetë hyrë e një qytetit turistik e tjilë? Si mund tjetë atë gjendje të shkatruar? Si mund tjetë atë mënyrë? E kuptoni që imazhi e turistit ajo rrugë, ajo hyrë ose nga tjetër kur hyrë nga Lazarati? Dojni, në është mësuar syrin e një dhe nuk nga përmë përshtypi, është gjë e keqe kjo. Po kërë shikon me syrin e një tjetëri, me një shikon që këtu ka një problem të Gjirokastra, këj qytet margaritari Shqipërisë. Këj qytet i cili ka historinë kontare, vlerat kontare në betën e ti. I lënë në këtë mënyrë, i shkatrua në këtë mënyrë, mbytet me ujë në gjadimrit. Me banesa godinë të shkatruara. Shikoj si janë. Atë po thoja, banesa me status monumenti ka bjenë të ditë. Bërit për të fotografi nga lartë Gjirokastrës. Shikoj si duket qytet i vjetër Gjirokastrës, si është. Po ka lajë që përëzohet, që sa shpa për para. Këtu e kështë fjallën kur thashtë për turistat që dalin në zonë mundiale. Mungon një koncept i zhvillimit dhe i ruajtjes së pasurisë së madhe kulturore të këtij vendi. Dhe kjo bëhet sepse nuk ka asnjë dëshirë për të bërë këto gjëra. Kjo qeveri nuk bën të këto gjëra. Pra ndoshta nuk kanë edhe fuqi financiare. Se kjo është një justifikim. Sa investime janë bërë në periudhën në deri në 2013? Të papërfillshme. U bë rruga e kombit. Deri në 2013 plas. U bë pasari. Jo, për Gjirokastrën. Jo. Edhe Gjirokastrën, u bë rruga e re, që erdi deri këtu. Filloi një zhvillim. Filloi rruga e Kardi e për në Delvin. Apo jo, Kardi i Delvin, është bërë shumë të gjysma. Biles nga krau i Delvinës... është u përmisua shumë rruga dhe në përmet. Ku që është bërë në të periudhë? Më thoi një metër që është bërë. Po vjen kërë një talët, dhe jam në të do filloj punime, dhe talët me njerëzit. Është bërë rruga deri në parkun arkeologjik të Antigones. Një nga sitet. Lartë në Qajup. Në Qajup. Pra, jo se do kështë një vazhjim si dhe shëndyshe, po ka 5 vjetë së Brazil. Aja e unë shtoj pytjen, pse? Pra, budgeti mund të apërbalon, dhe që ta që budgeti shme në matë, të dishë, se nështua taksa shumë. Qofë lokale, qofë qëndrore. Edhe lokale dhe nështua shumë. Aja e ku është? Ku shkën e para? Një rrugë ka në të rrasë. Vidhen. Ska rrugë tjetër. Ku paratë,
buxheti shtohet, investimet bjen, zhduken fare, ajo kush jenë parat. Dhe tu luet me të gjithë, ashtë pak për para. Bëjt një fasadë e shpije dhe i veti një 110 herë më të lartë se që shralisht, një pjesë më erë që e bënë dhe i pjesë më erë tjetër që e jepë. Ja kjo është. Do të shëvë, jeni një nga zërët më opozitarë në parlament. Ja, ma në njënë konsideratë vrejtjet edhe këshillat që ose që ju kene... Asiherë, unë kam në këshillat shumë sinqerta. Edhe direkt në parlament, edhe në njëra personale ministrave. Se këto mendime, raporti? Mendimet e mija. Se ju në fund të fundet jeni kolegë. Po, veçanisht në qështën e shënsis, veçanisht qështë e politikës jashme, unë kam për pia për pjekur të jem shumë i sinqertë, edhe direkt në kritikat, po edhe në biseda të veçanta. Absolutisht jo. Pse? Sepse këta kondicionohen nga diçka tjetër. Sepse këta kondicionohen nga një kolon qeveritare që nuk është për të shërbyer njerëzve dhe vendit. Shiko, nuk është prioritare e këtyre të bëjnë diçka. Prioritare e këtyre është të marrin diçka. Ose të marrin të gjitha, më mirë. Dhe prandaj vendi ka ngrihur sot. Mbas 5 vjet qeverisje të rilindjes. Ka ngjerë kështu në nivellet e brëndshme, po e që akoma më keqë në vetoreksin në mardhëmend të kombëtare. Kjo është e vërteta. Pra tu kërkohet pa dyshim tashmë, kërkohet kjo gjë, dhe qytarët e kanë kuptuar të gjë. E ndinë, qytarët janë thellësisht të paknaqur, po kërkohet diçka tjetër. Një mobilizim qytetar për të ndalë këtë qeverisje dhe hapin rrugën pasaj të ndryshimit të mëdha politike të vendit. Ishte edhe kjo ndërsa një reagim ndje atë që pa ndodhi në seancën e fundit plenare në kuvend? A që ndodhi në seancën e fundit plenare, apo në këto muajt e të javët e fundit, pa. Për mua është një element që është një dëshmi, është një tregus deri ku arrin korrupsioni, tjetërsimi pronës, dhe pa përgjishmëria ndash pasurit skëndare. Qiko, e para një gjitha e vepër që ka lidhe me teatrin e... Dikush mund të thotë, po një teatr, pse me një ka shumë me teatr? Nuk është po në teatrit. Problemi është asaj që pëndodhë. A është një tregus me atë që pëndodhë Shqipëri sot. Kemi një tjetërsim masiv të pronës. Luhet me pronën shëtërore si pas qefit. Në zinë e fitimin e gjigande, në e gjë, dhe ato pasaj ndahen, mi njësë atyre që janë pjesë e aseloje. Së dytin, si dhe një projekt ligjë, dhe miratohet një ligjë, vetëm për atë qështje, qëse a i veprim që të tendojt të bëhet me teatrin, është në përputë e militacionin shqiptarë, s'ka në bëjtë një ligjë për të vetëm, se bazohet e ligjët e tjera. Pra, dalin ligjët e tjela, bërë një tjela ku nuk ka përputhje të atë veprim militacionin shqiptarë, pra bjen desh me kushtetutën dhe me ligjët shqiptare. A herë bëjmë ligjë veçanë, pse bëjmë ligjë veçanë? Që unë që e bëjtë të veprimë, mos majtë përgjësi nesër. Të se e bëra me ligjë. Po a i ligjë është një ligjë anti-kushtetuz dhe anti-ligjëshmërie. Një ligjë që i përsaton një emër veçanë për të bërë një investim të tjilë, për të marrë në dorë një pronë të tjilë, jashtë transparentës e jashtë barazis në tregë, që bjen deshë në principin e barazis tregë. A, që të bë Fitojnë të këmëtarë, kushtë të fitojnë? Pse të përsa të është me gishtë, e mërë ti, e mërë tritani? Jo, ha fitojnë të këmëtarë, po i qekëshu. Po të ka, sepse të janë pazarit. Së treti, është një veprim i cili shkatron një monument kulturës Shqipërisë. Dhe këtë propozim vjen nga zonja ministra e kulturës dhe të arkivin shkulturore. Paradoksi më i madhë. Shiko, Shqipëria është një vënd ti, Nuk da të temë qartë, është e vënd që fatkesish vuan nga trashëgimit kulturore. Ne kemi bushliqet të mdhaje në historinë tonë. Qose të shkosh në Romë, shkosh ku duash ti në Athinë, shkosh në vëndet tjera, thonë kjo është e 1200-ës, kjo është e 1100-ës, kjo është e 800-ës, kjo është e 1600-ës, Shqipërinë ke apsira bosh të mdhaja. Trashëgimi e onë është një pjesë e madhe e kohës së vjetër, i lire, si që është Gjirokasa, i fillore që ere, Ka një shpira, godina të tila,
që kanë janë zhvilluar në shekuj që njërës do banonin, por objektet të veçanat të mdhaja, pak janë ato që ka Shqipëria, që përkasin historie në zhvillim. Historia zhvillime në Shqipërisë përëndimore, fillojë të marrë një hovë dhe zhvillohet nga vitet 20. Me involvimin e Italisë, kulturës italiane, dhe të arkitektëve të mëdhenj italianë, që ndërtuan qendrën e Tiranës, apo jo. Në cilës e ky teatr, ta që bëjnë? Ta shkatruan muzeumin kombëtar, jam falë, stadiumin, që është, ishte një simbol, një kulture dhe një historie të Shqipërisë, shkatruan sheshin Skënderbej, që ishte imazhi Shqipërisë, ku nuk u shkatrua vetëm trafiku dhe urbanistika në Tiranë, që është bërë një lëmsh i vërtet, po u shkatrua një imazh i Shqipërisë, imazh perëndimor. U shkatrua ato kinemat e vjetra të Tiranës, që ishin një imazh historik i Shqipërisë. Shkatrohet teatri, i cili është një pjesë e historisë tonë. Nuk ndodhet asgjë kundit. Aq më shumë është një pjesë e historisë tonë, është tashit perëndimore. Pra, këtu këtë rëndohet, do goditë mënyrë selektive, kultura italiane, dhe kultura perëndimore. Pik. Dhe kërkohet na detyruohet me fanatizëm një objekt. Piramida. Dakor, nuk kam kundërshtim, mund të ruhet e piramida. Po pse kërkohet me kaq fanatizëm të ruhet piramida duke harxhuar për të për restaurimin e 60 milionë euro për restaurimin e saj dhe kërkohet shkatron gjithë tjera që paraqisin kulturën perëndimore në Shqipëri? Kur do të funksionin kësaj? Ti kush doj, nuk duhet. Por ama, pse kërkohet? 60 milionë euro restaurimi është jashtë një shumë mjaft e madhe. Pse kërkohet kjo gjë? Sepse janë reminiscencat, janë lidhje shpirtërore me piramidën, të atyre që e vrisin sot. Teatrave të tyre, të atyre e vet, është filozofia e tyre lidhur me piramidën. Dhe kontrollojnë këtë. Ka shkatërruar gjithë kultura perëndimore. Ç'është kjo? Kjo është krim kombëtar. Kjo është krim kombëtar. Që gjendë vetë ministra e kulturës? Ngurkëm që të bëhet. Pra, e kuptoni ku jemi? E kuptoni ku jemi në Shqipërinë në këtë moment? Në fakt, zonja Kumbaroja ka dalë në banë edhe me mjaft investime në Gjirokastra, aty ku është edhe zgjedhur që për gjatë mandatit të saj Gjirokastra, jo vetëm që nuk kanë parë asnjë investim, por për kundër asaj edhe ato që janë hedhur të paktën marrë një shembull. Edisa Lek ka pasur në 4 vite Gjirokastër në restaurim. Mos gabojmë 25 milionë lekë të vjetra. Ku ka qenë buxheti? Qesharak fare. Një shifër e tillë u akordua edhe për Qesharak, Qesharak. Vendosin në fund të orës. Qesharak, Qesharak fare. Qesharak fare. Pra, e kuptoni ku jemi? Kjo është çështja. Dhe këtu është papërgjegjësia dhe veprimi antikombëtar i kësaj vilindje, që po shkatron vlerat kombëtare shqiptare, historinë e këtij vendi, lidhjet tona me perëndimin. Pse? Ndoshta për të hapur disa rrugë të lidhe me lindjen. Sigurisht, po është... Jo, ko që doj shifra me atë që ju thate dhe me një projekt ju bo me shumë bujnë një Gjirokastrë gjatë një vit më parë, gjatë të shurit për restaurimin e... Edhe u involvua Rotary Club i Gjirokastrës për të kërkuar donacione që e projekt të bëj. U investua për atë. Pikrisht. Këtu është problemi pra. Po nuk doli efikas, sepse ato sot sërish kanë ngelur. Ati e kanë ngelur. Ka punuar gati një javë. Tu kërkojnë investime të përgjegjësie madhe për shpëtuar Gjirokastrën dhe pasurinë kombëtare që ka Gjirokastra. Historike, kombëtare, vlerave të mëdha që ka Gjirokastra. Kjo është edhimshe, zotë Sheh, ose 25 milion këtu, 40 milion aty, 30 aty, këto janë të gjitha taksa që dalin nga gjepa të qytetarëve. Kjo është edhimshe për Gjirokastrën. Kjo është edhimshe për gjithë Shqipërinë. Kur them qytetarët e kanë fjalën për gjithë qytetarët. Kjo është edhimshe për gjithë Shqipërinë. Dhe ndoshta janë pikërisht këto gjëra nga që kjo është edhimshe për gjithë. Në sondazhin që shqiptarët s'kanë besim tek forcat politike. Absolutisht, sepse këtu shqiptarët e masin politikën me një qeverisjen, është normale. Ata presin vënde pune, infrastrukturë, shërbime, mirë qënje, shënësimet mirë, arsimet mirë nga qeverisjen, nuk i presin nga opozita, të i mëralisë. A ne po tash, të dim të jemi të qartë në atësionat të onarë, sa më afër njerëzve, sa më të lidur me njerëzit, sa më struktura kapilare në teren, në mënyrë që të bëjmë, të i gjallim besimi njerëzve, dhe të kuptojmë që kjo Shqipëri mund bëhet,
E kjo ishte një nga qëllimet e mbledhjes që unë bëra që patëm këtu me aktivistë të Partisë Demokratike. Kemi një organizim, do shta pak shpejt, po koha i ku shumë shpejt për zgjedhjet lokale. Apo është ende shpejt për të mund folur që, këtë aspekt? Ne aktualisht jemi duke punuar për organizimin e PD-së, struktura e PD-së. Patyshim kjo ka lidhje edhe me zgjedhjet që vinë me gjitha. Pra të çështje, unë mendoj që do fillojë të pritet më qartësisht në shtatorin tutje. Unë mendoj që PD-ja do ofrojë alternativën e saj më të mirë, më të qartë dhe fitimtare në zgjedhjet lokale absolutisht. Por këtu kërkohet një gjë e madhe, garanci e mos tjetërsimit të votës, e cila në këtë qeverisje për mua është pothuajse pamundur. Kështu që janë gjëra në opsion për të parë, për të analizuar, për të vënë balancë, për të shikuar, për të bisedosur edhe me pjesë të tjera të opozitës dhe për të parë për të marrë vendimet për katse pasaj. Zotë Sheu, edhe pyetja e fundit se ngadalë ngadalë mbritet më në fund të bisedës, po ju e prekët vetë si pyetje, pikërisht e kisha edhe muaj shtator. Gjithmonë është diskutuar si muaj i reformave nga ana e qeverisë, nga krahu tjetër mobilizimi i opozitës. Ju pak a shumë i thatë ato çfarë pyetën nga opozita. Çfarë janë këto reforma që do kemi në shtator? Unë do ju them një gjë. Çfarë ka ndodhur me këtë qeveri të bëjë reforma? U bë një vit që ky parlament funksionon. E dini sa ligje kanë ardhur nga qeveria të parlament, në këtë parlament, nuk e di 2 apo 3. Ligje dhe disa ndryshime ligjesh. Sepse kjo qeveri nuk prodhon më. Kjo qeveri nuk prodhon. Reforma bëhen me ligje, me parlament, reforma nuk bëhen. Duke të ardhur dhe bërë batuta me njerëzit, e duke e gënjur e njerëzit, duke në bëndë një javë, që keni do filloj punime tua atje, dhe pasaj asgjë. Reforma bëhen me strategji, nuk bën duke bërë strategjira shkatulluese siç po bën shënsi me këtë operatorin shënsor, që është katastrofë si shënsor kjo, përveç korrupsionit. Por bën edhe duke biseduar me partnerët, duke biseduar me specialistë fushave, duke këshilluar me ata, pse edhe me opozitën për reformat e ndaje të vendit, kështu bën, aq më shumë pasaj me strukturën ndërkombëtare me të cilat ke punuar dhe punon në sektor të veçantë. Pra, kjo është e mënyra për të bërë reforma të vërteta. Nuk ka asnjë mundje të tillë, asnjë ide të tillë, se vetëm ide është të mbushim tresin, siç ndodh me një qeveri në ikje, dhe kjo qeveri, unë mendoj që mbas dështimit të negociatave, tashmë do të ishte qeveri në ikje. E kanë kërkuar të dorëqet? Padyshim. Absolutisht. E kemi kërkuar ne, por do të kërkojë gjithë populli. Do të kërkojnë njerëzit, të cilët po kuptojnë që Shqipëria po shkon në katastrofë të plotë. Po të shëllë, faleminderit që ishtë sotë në studio. Faleminderit ju dhe faleminderit të shikuzve të Gjirokastrës, këtë popullit të mrekullueshëm, absolutisht, dhe unë kam përnderë që jam përfaqësues i qarku të Gjirokastrës, deputeti i Gjirokastrës, që është një trev absolutisht me një nivel të lartë, kulturor, përgjegjësie, qytetarie, vlerash, traditash, historie, që është një margaritar për Shqipërinë. Të nderuar dhe rishikues, kemi janë në fund të kësaj bisede, ku të ftuar kisha deputetin e qarku Gjirokastrës të Partisë Demokratike, zotin Tritan Sheu, unë i falenderoj për vëmendjen tuaj bashkë natën e mirë.